Ky moshuar në fshatin ndërfushas të Mirdites ban bisupe plot një shekull jetë. Pjetër Tusha ka lindur me 3 qershor të vitit 1920 dhe është baba I 6 fëmijëve. Alo. Ej. Merjam, jam me domishe me do njërës të largë. Plaku shekullor I cili jeton me familjen e të birit, është bërë disa herë sërgjysh dhe një herë sërgjysh. A I tregon se në vazhdimësi ka qenë punëtor krahu dhe ka kaluar një jetë mjaftë e vështirë, teksa rendit të gjitha përjullat që ka kaluar vendi që para kohës e zogut. Me punë kam qenë marë gjithmonë, shkollë nuk kam pas, po krahin e punës e kam pas gjithmonë në punë. Hekun I kish, jam gjithashtimisht, deri ke ka një kooperativa, me vujtje nga familjare. Nepësja ka qenë ma para, po kam qenë I vokl. Mas nepësjes ka hi zogu. Zogu ka mbaj një sasit mode. Mas asaj, u fut italjani. Italjani kishte punte e veta, u fut Italia në 35-en. U fut Italia mre në shtyri. E mushim me ushtarë këto, dha buk, dha kja mene ushtimit I dha. Ma vonë, hini Gjermania, Me Gjerman, a hanë partija punës më rapa, a I ka dhe në fund. E ne ka kap partija punës. Partija punës, me thënë vërtetën, në fillim, pa më vuj, se në hështë gjanë, hështë stokat, me men me e ba merë për gjithë. Po, nuk kishin himvi, me përnu gjithë njësëj. I moshuari tregon se pjesa më e vështirë e jetës së tij ka qenë pjesëmarrja në luftën greko-shqiptare në vitin 1939, ku dhe është vlerësuar me dekorata. 49-ën provokacion. Unë kam shku për 2 vjet e na ka marrë 3 vjet për çështë lufte, çështë ushtrake. Sekret I shtetit ajo, nuk pyete se a u bënë 3-2 ditë lufte bukur. Për zotën kam shtu kotën. Kam mërë dekorat punë, ma dha në lavdrimin, po kam shtu kodën, ku kam qenë unë lepur me paqan, se nuk dilte. Pavarësisht moshës, Pjetër Tusha gëzon shëndet të plot, teksa gjatë gjithjetës e ti nuk ka patur as një sëmundje. Kam punu një vjetë në 26 në minjire, nuk më kapi as plovit, as gjan, as se kom le shku në doktorës kam. Puna në baqen për rreth shtëpis është pjesë e përditshmërisë së këtij të moshuari edhe në ditët e sotme. Punoj, sa me kalu kohën, edhe që letësoj trupin, e ne bëjnë një punë të vogël. Pjetër Tusha nuk ka qenë asnjëherë konsumues duhani, teksa djali I tij mall thotë se gjatësia është në genin e tyre. Ky gjatë gjithë jetës tij nuk ka pi duhan. Ka pi vetëm ka përdor pak raki, edhe duhan në mënyrë absolute asnjëherë. Nuk ka pas asnjë lloj smundje kështu. Edhe sot e kësaj dite nuk ka asnjë lloj smundje. Po, kim pas në gen, je gjatësia baba I babës tim ka vdek 107 vjeç, ka qenë gjatë, edhe ai gjatë gjithë jetës ka punu, ka qenë pas mundje trashëgume, pas gjakë. Ky moshuar I cili ka njësur shekullin e dytë të jetës së tij mund të konsiderohet pa frikë si simboli I jetëzatësisë jo vetëm në Mirdit, por në mbar Shqipërinë dhe më gjerë.